Përshëndetje Zana, suroj të jeni mirë. Tema e rallës të cilën do trajtojmë në këtë orë më simore titullohet Opozita shqiptare kundër regjimit komunist. Nxënësit në këtë orë mësimi shpjegojnë veprimtarinë e grupeve antikomuniste dhe qendresën armatosur të tyre ndaj regjimit të pushtetit të atërshëm. Argumentojnë luftën politike brenda udhëheqjes së Partisë së Punës dhe disa nga viktimat e para të fjalës dhe veprimeve ndryshe brenda rradhës së partisë. Analizojnë emigracionin politik dhe veprimtarinë e intelektualëve jashtë shtetit shqiptar dhe organizatat që ato krijuan në emër të lirisë kundër regjimit komunist. Fjalët kyçe: deputet radhëtar, nepotizëm, emigrant politik. Çështjet që do trajtojmë në këtë orë mësimi janë: veprimtaria e grupeve antikomuniste, qendresa armatosur, lufta politike brenda udhëheqjes së Partisë së Punës dhe emigracioni politik. Veprimtaria e grupeve antikomuniste. Në kuadër të ndërmarrjes së reformave të shtetit socialist të kohës, ato që u dëmtuan më shumë ishin shtresat e pasura dhe njëherësi edhe qëndrimi i tyre antikomunist. Konflikti me këto shtresa kishte filluar më herët, që gjatë luftës e pikërisht tani, Partia Komuniste po vazhdonte edhe më hekur formën e luftës së klasave. Kjo luftë u drejtua në dy kahe. Në njërin përfshiheshin të gjithë ato që dolën kundër rrugës së udhëheqjes komuniste, në kahun tjetër ishin ato që kundërshtuan reformat e ndërmarra, kryesisht në fushën ekonomike. Për të shpëtuar regjimin, një pjesë e intelektualëve të atërshëm u larguan jashtë vendit, ndërsa pjesa tjetër në zonat veriore dhe verilindore të Shqipërisë, ku dhe filluan lëvizjet dhe kryengritjet e tyre të para kundër regjimit komunist. Qëllimi kryesor i tyre tashmë ishte të krijonin terreni për përmbysjen e regjimit të kohës dhe për të realizuar këtë, ato shpresonin edhe në një zbarkim të mundshëm të trupave anglo-amerikane. Por fatkeqësisht, qeveria komuniste veproi me shumë shpejtësi për shkatërimin dhe arrestimin e tyre, duke i dënuar si kriminal dhe bashkëpunëtor me fashistët. Një pjesë u burgosën, u internuan, u pushkatuan. Qendresa armatosur. Për rrëzimin e qeverisë së drejtuar nga Enver Hoxha, opozita atërshme, krahas veprimeve politike, ndërmori era ato të organizimit të kryengritjeve të armatosura. Në dhjetor të 1924-s, Lesh Marashi, ish ushtarak i lartë, organizoi në bajs të Shkodrës një bestidje antikomuniste në të cilën morën pjesë funksionarë që kishin shërbyer në regjimet e kaluara, krerë dhe bajraktar të Malësisë e tjerë. Qëllimi ishte organizimi dhe zjerimi i lëvizjes kryengritjes armatosur antikomuniste. Kryengritja nisi fillimisht në Koplik të Shkodrës, por forca speciale të ushtrisë vepruan me shpejtësi dhe shtypën ato, por rrjedhoi Lesh Marashi dhe të tjerë kryengritës u kapën dhe u pushkatuan. Por të tjerë kryengritës ndaj regjimit në Tiranë në mars të vitit 1925 u krijua një gjyq special për 60 persona, 17 për të cilëve morën dënime kapitale, ndërsa familjarët e tyre u burgosën apo internuar në burgjet famkeqe të kohës. Disfata e Koplikut nuk e zbeu lëvizjen, por një mbështetje apo një kontribut në kuadër të qendresës antikomuniste ishte edhe krijimi i Organizatës Nacional Demokratike, e themeluar nga disa deputet të Frontit Demokratik, si Shefqet Beja, Riza Dani, të cilët mbështetën fuqimishëm këto lëvizje. Në shtator të vitit 1926, në drejtimin e Jup Kazazit, rreth 300 deri 400 forca të armatosura u nisën nga postripa drejt Shkodrës, por ajo nuk pati sukses. Por dështimin e rallës pasi krerët dhe organizatorët e saj u kapën nga forcat ushtarake, duke u dhënë dënime si dënime vdekje, burgim, internim e tjerë. Politika e dorës së fortë, lufta politike brenda udhëheqjes së Partisë së Punës, është pra një tjetër çështje e cila do të diskutohet pra në këtë orë mësimi. Politika e dorës së fortë e Partisë Punës Shqipërisë u shpreh dhe u kundërshtua edhe nga elementi intelektual brenda udhëheqjes komuniste. Kjo u manifestua me faktin që disa komunistë moderuar kundërshtuan krahun ekstremist të Enver Hoxhës. Kujtojmë më herët që në 82 deputet që kishte gjithsej Kuvendi Popullor,
trembe deputet po identifikoheshin gjithnjëherë më shumë si grupi kundër orientimit politik të qeverisë dhe zëri kritik kundër reformave, ata tentuan të krijonin të ashtu quajturën Partinë Socialiste, ku krerët e tij organizuan dhe mbështetjen edhe lëvizjen armatosur antikomuniste. Në fillim të vitit 1947, deputetët e grupit u dënuan me akuzën për krijimin e organizatave tradhtare dhe akte terrorizmi kundër pushtetit popullor. Po në kuadër të luftës politike brenda rradhës së Partisë Punës Shqipërisë, ishte Sulejman Malishova, ai nuk hezitoi të shpalosë hapur kundërshtitë e tij, kryesisht në fushën ekonomike, pasi kundërshtoi ritmet e larta të reforma për likuidimin e pronës private. Një tjetër intelektual i radhës, po nga radhët e partisë, ishte edhe Tuk Jakova, i cili u dënua se kundështoi politikat e shtetit të atëhershëm duke mos qenë dakord me investimin në industrinë e rëndë, por më shumë në ato të lehtë dhe në ato të ushqimores. Pa kënaqësi ndaj partisë, u shtrim edhe në radhët e komunistëve të thjeshtë, të cilët në vitin 1956, në një mbledhje të radhës së organizatës së partisë së kryeqytetit, e akusuan udhëheqjen komuniste për paaftësi, nepotizëm dhe se mungonin ndjeshëm elementë të demokracisë brenda shtëpisë komuniste. Këto kritika në radhët e brendshme të Partisë Punës